Fix fare transmetojmë mbrëmjen e së martës një rast se si shpërdorohen paratë publike nga persona me funksione zyrtare, siç është drejtoresha e kabinetit në Bashkinë Durrës zonja Almira Llaçi. Denoncimi i mbërritur pranë redaksisë ishte se ndërmarrja e rrugëve pranë Bashkisë Durrës me mjetet dhe punonjësit e kësaj të fundit ka shtruar oborrin në një objekt privat, objekt i cili i përket bashkëshortit të shefes së kabinetit zotit Edvin Sela. Gjithashtu denoncimi është shoqëruar edhe me video ku duken makineritë e ndërmarrjes së rrugëve si dhe punonjësit e saj duke punuar pranë këtij objekti privat, i cili është bler para 9 muajve nga bashkëshorti i shefes së kabinetit. Objekti ndodhet në shkozet Durrës, kati i dytë, ku është i vendosur një biznes dhe kati i parë dhënë me qira. Gazetarët pas këtij denoncimi u paraqitën pranë objektit në fjalë duke takuar pronarin zotin Sela. Pyetje së tyre se a është e vërtetë që objekti i tij ishte shtruar nga ndërmarrja e rrugëve të Bashkisë Durrës, duke përfituar nga bashkëshortja që është shefe e kabinetit, zoti Sela kërkoi që të mos përmendeshin emrat e tjerë. Ai u tha gazetarëve se ka konflikt me denoncuesin pasi është zaptues. Ndërsa për sa i përket mjeteve që shtruan oborrin e objektit të tij privat, nuk u shpreh pasi çështja është në hetim. E ka prokuroria dhe unë normalisht dua që të jemi në rregull edhe me shtetin. Duhet prokuroria të shprehë, u thot ai gazetarëve. Ndërkohë që pohon se shoqja është shefe e kabinetit në Bashkinë Durrës, por mohon të ketë lidhje me këtë gjë. Gazetarët ju drejtuan edhe ndërmarrjes së rrugëve, por që drejtorin nuk e gjetën aty. Përgjegjësi nuk ditë jap informacion pasi nuk përgjigjet për makinerit, pasi për ato përgjigjej vetëm drejtori. Ai u kërkon një numër kontakti gazetarëve që t'i njoftojë sapo drejtori të jetë në ndërmarrje, por vetëm pak minuta pasi gazetarët ishin larguar nga ambientet e ndërmarrjes, lajmërohen me një mesazh se drejtuesi i institucionit nuk mund t'i presë. Për të marrë një përgjigje ata duhet t'i drejtoheshin Bashkisë Durrës. Gazetarët ju drejtuan edhe Bashkisë Durrës për rastin e fjalë, por deri më sot ende nuk kanë marrë një përgjigje. Pamfleti është një platformë mediatike analitike që u lind si domosdoshmëri një tribune pa kompromis, si një zë i fuqishëm në luftën pa ekuivok ndaj krimit dhe korrupsionit politik në Shqipëri.